Për të folur më tepër për fitoren e Tiranës kundër Kuksit, do të zhvillojmë një intervistë me Kristal Abazajn. Kristal, përshëndetje. Përshëndetje, Drina. Një ndeshje e rëndësishme për skuadrën tuaj, arritët merrni 3 pikët, nis faza e 4 në mënyrë të shkëlqyer, merrni edhe kreun e klasifikimit. Ndjesi e shkëlqyer, çfarë ju tha trajneri Shein dhomat e zhveshjes për këtë sukses dhe se si duhet menaxhohet atmosfera? Normalisht ishte ndeshje e vështirë, pas asaj ndeshje që zhvillon me Shiagun, një fitore shumë të rëndësishme, sepse dihet tani jemi fut në atë fazën finale të kampionatit edhe për ne si ekip, për perëndimet që kemi edhe gjitha besoj që janë finale, çdo ndeshje trajtojmë si finale. Trajneri është mundur sa do pak që edhe presionin ta heqë nga ekipi pasi dihet që profesori e di mjaft mirë çfarë thotë luftosh për kampion se dihet që ka qenë 5 vjet kampion me Serbia Handresht edhe diti menaxhoj mjaft mirë situatën. Kjo është e rëndësishme, një element i rëndësishëm për Tiranën, jeni edhe ju i cili u bë pjesë ekipit në janar, keni pasur një dëmtim, por duket sikur jeni rikthyer gradualisht në formën tuaj optimale. Si ndiheni fizikisht dhe personalisht më bëhet qefi që ke filluar të luash dhe të jesh pjesë e rëndësishme? Je lojtar i rëndësishëm, jo vetëm për kampionatin, por ke qenë pjesë edhe e kombëtareve. Faleminderit Dylan për llafet. Për sa përket dëmtimit, po vërtet kam kaluar një dëmtim pak çuditshëm, mund të them deri diku, pasi nuk u prisë fare. Mund të them që akoma nuk jam 100% tim formës, jam shumë larg madje, po nga ndeshja ndeshje nga sfida sfida po arrita të përmirësohem, pasi kam një lloj shqetësimi te kofsha parë dhe nuk po mle të dal ndrit, ashtu siç jam mësuar të luaj. Por thash, këto janë ato ndeshje finale të kampionatit edhe duhet të menaxhoj mjaft mirë, kështu që nuk ka rëndësi se sa përqind luaja jonë, e rëndësishme është që ekipi të fitojë dhe unë të jap një dorë, sepse atë punë do në Tirana. Absolutisht, por fakti që tani ju jeni keni ardhur në formën tuaj të mirë, gjithashtu edhe situata e ekipit është në gjendje optimale me përjashtim të Patrik, i cili ka mbyllur sezonin. Dhe fakti që jeni në krye të kampionatit, e shton më tepër presionin tek ju apo ju bën të ndiheni më të qetë për rrugën drejt titullit? Kemi realist Drilon, ekipi i Tiranës që ndërtuar që nga fillimi për të qenë kampion ose për të pretenduar kampionatin, kishte disa ndryshime, erdhën lojtar, një nga ato jam edhe unë. Erdhën për synimet e qarta, kupton, sepse pasi vjen kur vjen një ekip si Tirana, vjen për objektiva normalisht, sepse edhe ekipi kur bën një investim, do të thotë që e ka diku atë synimin e tij. Për sa i përket lojtarëve tani jemi të gjithë gati për se Patriku që ka pasur një dëmtim. Pjesa tjetër besoj që është gati edhe inshallah po vazhdojmë të ritëm, mos kemi më dëmtime se besoj që na kanë penalizuar deri diku dhe trajneri ka qenë i limituar në zgjedhjet e veta, sepse ka pas shumë lojtar në dispozicion. Duke parë kampionatin, përpara vjen edhe derbi, ndeshja më e rëndësishme, shumë mendojnë që titulli mund vendoset pikërisht në këtë takim. Ju personalisht si mendoni, si jeshini rrugën drejt objektivit final? Kemi sinqert, Drilon, nga eksperienca ime që kam edhe me ekipet që kam luajtur pasi dihet me ekipin e Istanbul Sport, arrim dilin kampionat vit. Nga mendimi im besoj që më të rëndësishme janë këto ndeshjet me këto ekipet e vogla, thonjza, sepse ato e kanë treguar që janë një ekip që luajnë mjaft mirë futboll si Shiaku, si Egnatia. Besoj që më të rëndësishme janë këto ndeshje dhe më rëndësishme është i marrim nga një dhe për sa i përket derbit, nëse ka ngelë që çdo gjë të zihet në derbi, të arrim të marrim maksimumin. Por nuk besoj që në Turqi, po. Që është përqendrimi është Partizani që tani pasi Partizani ka kohë, është e një muaj, më të rëndësishme besoj janë ndeshjet që kemi një masi tani. Kristal, ndalemi pak tek karriera juaj, aventura që ju kaluat në Turqi, patët performanca pozitive, por çfarë nuk shkoi mirë në periudhën e fundit tek Istanbul Spor, një skuadër ku luajnë edhe shqiptarë të tjerë, luan sallonet e mëdha të futbollit turk. Po dihet, unë isha pjesë e ekipit Istanbul Sport, isha për rreth 2 vite e gjys. Gjërat vitin e parë ishin okay, mund të them diku perfekte. Vitin e dytë nisa shumë mirë, po ndeshjen e dytë të kampionatit bëra ligamentin operacion. Pasaj kur ktheva gjëja nuk është të përshkonin mirë, isha edhe në përfundim kontratës pasi kisha firmosur për 3 vjet. Nuk isha edhe dëshira ime dhe deri diku e presidenti pasi unë vetë kam kërkuar një gjë të tillë që e pash më të arsyeshme ta ndërpreja kontratën pasi unë s'kishe që e bja më klubi s'kishe që a mjetë më mu, atë objektivin e arritëm, edhe në fund ishte prishe kontratës një anshme nga na ime. E qartë, me gjitha të ke pasur shumë shanset më dhanë jetë, ke shkuar ke Anderlecht, ke luetur në Turqi, në Kroaci, por gjithmonë, momente kruciale, dëmtimet nuk të kalën të qetë, pse të një këj fati keqë? Tani të e di mirë se bashkë një përmi ko, nuk është se e kisha imaginuar të shka pilë, të jemi sinqertë,
e kam vuajtur shumë më parë, po si kam qenë edhe më i ri në moshë, edhe në menaxhimin sot nuk kam qenë shumë i menaxhueshëm, pasi kam qenë edhe i ri stresi i tjerë, po luaj, pse po luaj, e ke parasysh të mohabetet, edhe është shpërtar të keq, unë personalisht jam mërzit shumë, po kam gjithë forcën prapë që të ringrihem edhe ndoshta jo të kapa do nivelet Anderlechtit, po me ekipet mesatare në Europë, pse jo. Dhe tani është më mundur se kur ke eksperiencën, ke atë fuqin, mosha ideale 26 vjeç, ne na duket a baza e sikur ka shkuar atë, ka kaluar atë pjekurim për shkak se ti ke luajtur dhe ke shkëlqyer që me luftarin, le të themi ende i ri, 19-20 vjeç, por i ende në atë momentin më të mirë dhe ky sezon, kjo fazë e kampionatit, mendoj do të shërbej shumë tek Tirana. Po ashtu mendoj edhe unë tash, ndoshta për dikë kur firmosa Tirana është quajtur hap mbrapa, po unë kam parë me thonë drejtën, kam pasi trampolin, pasi po vjen nga shumë dëmtime shpeshta edhe Tirana dhe drejtuesi të gjithë bashkë me trajnerin krye ma krijuan si mundësi, pse jo të jem me pjesë e ekipit Tiranës, isha do zoti dalim me kampion dhe pastaj të jetë një trampolin, një hap mbrapa, si thonë asaj për shkuar 2-3 përpara. Absolutisht, kjo është gjithmonë edhe tek Tirana në vitet e fundit ka rezultuar mirë dhe merkato me drejtuesit kanë bërë lëvizje të zgjuara, i fundit ishte Xhixha që shkoi në Azerbajxhan te Karabagu. Ju ku do donit që ta shihnit veten? Po të jemi sinqert Dilon, pikë synimi im, jo im po edhe i gjithë për momentin pasi për atë punë ndodhem Tirana për atë punë presidenti ka investuar goxha, se nuk është investim i vogël. Kam qef të dalë kampion me ekipin e Tiranës, të shkojmë në Europë, përfaqësojmë ekipin sa më mirë në Europë, se ti e ke parasysh vetë, siç ka qenë Skënderbeu dikur, pasi ne i kemi ato njerëz që kanë eksperiencën në Europë, siç është trajneri Shej, siç është drejtori Osmani që deri diku e kanë futur atë frymën në ekip që pse jo një kampionat i mirë në Shqipëri. Në disa ndeshje në Europë mund të shkosh jashtë, nuk është e vështirë, Tirana është trampolin. Është vërtet, po ndalemi pak tek klubi, tek tifozët, marrëdhënia me ta, ju ndjekin, si është situata, ndeshjen e fundit, klubi bëri ato pagesën për të ti pas në dispozicion tifozët, ku ndjeni më mirë kur luani në Elbania, në Elbasan, Selmas Ermasi? Shiko, rrath pashë duhet i falenderoj në tifozët se kanë qenë për kraje madhe për gjithë, edhe për mua personalisht, pasi isha dëmtuar shumë kohë dhe janë tregu shumë dërushëm se tu në Shqipëri kur nuk luan ndeshje dhe ke parasysh se janë njerëz që fillojnë për herë dhe thon lafin e fundit e thon të parën, po edhe nga kjo anë nuk është se kanë pas problem, pasi e menaxhojnë mjaft mirë situatën dhe ato janë tregu dërushëm. Presidenti po trajnerin duhet ta falenderoj se deri diku dhe kam lënë balt në ndeshjet që kemi pas, po jo për çështje qefi, po nga dëmtimet, nga gjërat. Edhe duhet të falenderoj se janë tregu shumë bujar. Edhe duhet të them që jo për menimin tim, po kisha dëgjuar shumë njerëz që Tirana kështu, po me të vërtetë tani që janë pjesë e klubit Tiranës, e them pa asnjë mendyshje që është klubi i madh në Shqipëri. Duke u ndalur pak tek fusha, mënyra me Hasanin, ku ndihesh më mirë kur luan në krah, në qendër, si është le ta themi skema me trajnerin Shej, ku ju pëlqen që ju të luani, por ndërkohë edhe ekipi të jetë produktiv? Po trajneri di pak a shumë se kush pozicionim, pse unë kam pas profesor Gesa, kam pas edhe Kuksi, për fatin e mirë, edhe ai e di që ku ndjem më mirë cilësitë mia, po këto ndeshje kam luajt pyk, pasi e kemi pas çik urgjente deri diku. Edhe me kam luajt Masanin shpeshherë. Dhe edhe shpresoj shumë që si lojtar shumë i mirë, fantastik, edhe besoj që pse jo ta ndihmoj dalin dhe gulshënuesin e kampionatit. Kjo është e rëndësishme, po golin tënd parë me Tiranën kur do e shohim? Golin e parë u afrova çik dhe jam duke afruar nga ndeshja në ndeshje, aty po presë dhe unë, se më duket sigur do bëj golin e parë në karrierë. Edhe kam përshtypjen se do të keni një shit veçantë, po ne jemi mësuar shpesh që shkojmë nga këto super golat nga ty edhe në kampionatin shqiptar me Kuksin, me luftëtarin dikur. Them drejtën, edhe unë kur bëm ne nostalgjik, jam i shtrirë aty hap shumë ato golat, kështu po e flej mend se them kjo ka qenë e kaluar, do të bësh një gjë për të ardhmen, kështu që në mendjen time e kam gjatë e golin imagjinar, kështu që besoj që shumë shpejt do ta realizoj. Po kur bëhesh shumë emocional, kujton në momentet më të mira, çfarë mendon, çfarë ndjen në ato sekondat, ato çaste? Po të them drejtën Drilon, ato i kam pas pa faktikisht tiem realist, edhe pse ose s'ka gjë për ta fshë. Moment që bëra dëmtimin e ligamentit, e mora vesh periudhën që do ri jashtë, doktora më thanë ishte ja 10 muaj, 9 muaj. Aty u bëra edhe çik nostalgjik, edhe them drejtën që ta forcë për të kthyer mbrapa, se
do s'do unë i kam bërë të golat, do s'do unë kam bërë të transferët, kupton edhe motivimet madhe që atë e vetja dhe të familje, moment delikat. Absolutisht, po cili është momenti më krucial, ose ai momenti që një futbolist kur ndodhet në momentet vështira si ju, me dëmtime ose situata tjera, dhe çfarë i thot vetes që të rikthehet edhe një herë të jetë kompetitiv? Po e thash, momenti im i vështirë, jo për mua, po edhe për njerëz që kanë qenë pranë meje, ka qenë dëmtimi i ligamentit, pasi unë ndjeva dhe vet deri diku se ishte diçka shumë serioze. Parit me bëhë të gjërë të doktori, kontrole gjonët, folën me familjarët, me gjithë njerëz dhe mi të afërm, i thash shushu, hajtë mu së mërti që e kemi ne të gjithë, kupton, po nuk e kësha të bërë njerë më para që të shkot e 9 muaj, 10 muaj, e së rafash, u bëra qik nostalgjik për korat, për gjonët, pas i dhe njerëz dhe që kishën bravo më thoshin, nërë, do të gjithë shporcën për tesë për para se e ndodhe të një, ti e dikushi, ke qenë dikushi, nuk është si ka bërë dikush tjetër të gjërë, ti ke bërë, thjesht, si i thonë asaj, vazhdo punoj dhe ktheu prap, edhe dhe diku, Riktheu më i fort. Ktheu më i fort, po prap dëmtim pas dëmtimi, kështu që shpresoj të kem lënë mbrapa, se edhe unë jam mbledh shumë, jam mbledh. Shpresojmë edhe ne që ti kesh lënë pas dhe të kesh vetëm performanca pozitive dhe sa më shumë gola. Po dua të pyes pak, nëse do bësh transfert në radhës dhe jam i sigurt që do ndodhi, shpresoj edhe në verë. Çfarë do bësh më mirë dhe çfarë duhet të ke mësuar nga të kaluara që ti nuk do i bësh në këtë moment? Ti më sinqert mund të them deri diku nuk është se kam bërë gabime përse përket të anës profesionale, pasi njerëz që më njohin e dinë shumë mirë se sa e rëndësi jap në punës time. Mund të kthej mbrapa vetëm një gjë, mund të kthej kohën time në Belgjik, pasi isha aty kam arrit kulmin e karrierës edhe kulmin e formës, pavarësisht që isha i pafam në atë dëmtim që bëra. Po aty besoj që kisha qenë pak më i vëmendshëm ose pak, si ta them, i hidhur. Besoj që do kishe shkuar, jo besoj, po do kishe shkuar, çdo gjë më mirë. Po isha dhe i ri dhe menaxhimin e situatave nuk është se e bëra siç duhet, të jem realist. E qartë, mirë, tani ke luajtur 3 vite jashtë, ke goxha eksperiencë ndërkombëtare, si është kampionatin, si është nivelin, si duken kundërshtarët dhe ekipi? Si jemi sinqerë, Brilon, përsa i për këtë kampionatit, është një kampionat që këtë vit është pak i çuditshëm se si e shofun. Po si gjitha ekipet janë aty, nuk është nda veni i parë, veni i dytë kanë shumë diferencë me veni 3-4, lufta për mbetjes është shumë ashpër. Besoj që nga gjithë kampionatet që kanë luajtur në Shqipëri, ky është kampionati më i fortë në opinionin tim. E qartë, mirë, Kristal, ishte kënaqësi të kemi në Sport Magazin, të uroj suksese në vazhdim me Tiranën. Ja imja.